Për fjalor të papërshtatshëm parlamentar. Zonja Zegjine Çaushi ka kërkuar fjalën për replikë. Nuk e kam qëllim në vetvete, nuk e kam qëllim, Flamur. Ju lutem, respektoni Rregulloren! Zonja Çaushi. Unë nuk e di si vjen ky zotëria këtu, si është kaq i paturp, sepse ky duhet të jetë i fundit që duhet të vijë këtu dhe të na flasë për korrupsionin. Ky zotëria është ai që ka qenë tek enti i banesave dhe të gjitha banesat e të pastrehëve ua ka dhënë familjarëve të tij, duke filluar nga shtëpia e vet, duke filluar nga vëllezërit e vet, duke filluar nga motrat e veta e duke filluar tek kunatat e veta greke, rumune e bullgare. Ty, Muli, hakut vetëm një nga partia të vjen dhe ai është Gazi. Ai ta ka treguar vendin atje ku të ka kallëzuar. Kështu që jepi përgjigje kolegut tënd, Muli, për korrupsionin e për të gjitha të tjerat. Faleminderit! Zonja Jozefina Topalli ka kërkuar fjalën për procedurë. Zonja Topalli. Në floktore, floktore. Zoti Kryetar, votimi i ministrave të ri në një kaos total parlamentar është fytyra e një pushteti që po shkërmoqet. Ndërrimi kaq shpejt i ministrave pa kaluar as 5 muaj dhe biles pa ia mësu emrin publiku është shprehje e një pushteti që po shembet. Por e vërteta është, këtyre mund t'i duket vetja se janë ministra, por ministrat e vërtet nuk janë në parlament. Ministrat e vërtet janë ato kapot e grupeve të të fortëve që nuk dalin kurrë në kamera. E dyta, ndryshimi i rregullores pa kaluar 5 muaj në mënyrë të njëanshme është gjëja më e pabesueshme, por edhe kjo është shprehje e panikut të një pushteti që po rrëshqet. Shkurtimi i kohës së deputetëve të opozitës dhe zgjatja e dënimit të këtyre deputetëve ndodh vetëm në vendet që rrëshqasin në diktatura. Ndaj dhe shqiptarët janë të vetëdijshëm se në çfarë momentit po jetojmë ne. Por ne harrojmë edhe një moment tjetër, që pushtetet që rrëshqasin në bashkëpunim me krimin dhe me narkosit, mendojnë se mund të përfitojnë nga momente kur zhvillohen luftra. Dhe biles ndoshta edhe i pëlqen. Por, ndërkohë që ne këtu zhvillojmë seancë plenare në kaos total dhe me ministra që kanë ikë pa u votuar mirë dhe që s'ja din asnjëri as emrit, për shembull në parlamentin italian thrasin ministrin e jashtëm dhe i kërkojnë të dinë se çfarë bën një shtet për të mbrojtur qytetarët e tij në ato zona që po bombardohen nga vendet do të thënë që nuk mbrojnë asnjë vlerë dhe që janë një rrezik për gjithë botën. Çfarë bën ky që ju quani shtet për të mbrojtur qytetarët që ndodhen në ato vende të lindjes mesme? A ka pyet kush? A ka pyet kush në një nga Ministria e Jashtme apo Ministria e Mbrojtjes, po ju dhe i hiqni, ju nuk dini se kur vijnë dhe kur ikin. Dhe një e fundit, në 3 dekada nuk ka ndodhur kurrë që kur ndrohen këto që quhen ministra, kryeministri të mos jetë. Nuk e di se sa fuqi keni ju për t'i thënë se kjo është një, jo një përbuzje ndaj parlamentarizmit, ndaj maġġorancës, ndaj qeverisë, por kjo shkel mbi çdo gjë, zoti kryetari i parlamentit. Ndoshta nganjëherë është më mirë që njeriu edhe të lëshojë. Ta përfundoj Vlera. Zoti Bido, keni kërkuar fjalën për replikë? Po, zoti kryetar. Ndaj meje apo ndaj kujt? Ndaj zotit Noka. Se ndaj meje nuk lejohet. Ndaj zotit Noka. Kam fjalën, nuk lejohet Ndaj zotit replikë, Noka, replikë. po meqense e thatë, do ta kam nga diku ku tha dhe ju. Si të duash. Ka rëndësi, nëse i drejtohesh, ka të drejtën e replikës. Zoti kryetar, në fakt replika ishte ndaj zotit Noka, po meqense ju vlerësoj si një ndër kryetarët më të mirë që ka pasur ky kuvend në histori, Do dhe e dëgjoj me vëmendje kritikat tuaja. Nuk doli donte shumë kohë që kritika juaj të binte poshtë. Përvoja parlamentare jo doemos rrëfen të qeni një deputet i mirë dhe sapo e përfunduat këtë replikë e faktoi zoti Noka se përvoja nuk është i vetmi tregues. Sepse u çua edhe gënjeu. Gënjeu dhe foli me gjasme për takime të mia në zyrë të tij. Dua që ta saktësoj për publikun që po kam qenë një herë te zoti Noka si gazetar për ta marrë në intervistë. S'kam qenë me asnjë politikan ndonjëherë në zyrën e zotit Noka, kurrën e kurrës dhe për këtë madje i prish punë dhe Vangjel Dules duke e përmendur sot se nuk më prish punë mua. Zotin Dule nuk e njoh personalisht, kam qenë shpesh në përballje ndaj tij, por zoti Noka është epitomia e se si nuk duhet të jetë politika shqiptare. Ka qenë në vitet kur ka qenë Partia Demokratike në pushtet, ku të gjithë duhet të shkonin në zyrën e tij dhe pastaj të bëheshin drejtor, dhe befas pastaj dilte edhe prej këtij procesi me ndonjë apartament shtesë në Sarandë, ku kuksianët e tij dilnin pronarë në Sarandë. Dhe kjo tregon mënyrën se si ka funksionuar qeveria e Partisë Demokratike. Ndërsa sot është thjesht një kalk i shëmtuar i doktorit që është origjinal. Dhe politika nuk mund të bëhet me kalqe. Kemi dhe dy fjalë për procedurë, zoti Strazimiri dhe zoti Malaj dhe vijojmë me rendin e ditës. Urdhëro? Atëherë, zoti kryetar, është puro për procedurë. Ti je dëshmitar. Ktheu përpara masën Ashmine, ktheu përpara. Mund të më krijosh Ju lutem qetësi, ju lutem qetësi të dëgjojmë fjalën e kolegut. Ah. Këto sekonda mirë është mos me llogarit. Zonja Vokshi, ju lutem qetësi të dëgjojmë fjalën e kolegut. Në këtë sallë ti je ndër ata 10 veta që janë dëshmitar të faktit çfarë ka ndodhur në Këshillin e Rregullores dhe të Mandateve, ashtu sikurse çfarë ka ndodhur në KPD-n, si e quani ju atë të Partisë Socialiste. Në Këshillin e Rregullores dhe të Mandateve, kur u fol për raportin që do të bënte Partia Socialiste, u tha shprehimisht, ishe atje, do të pyesim grupin parlamentar, pastaj do të përpilojmë raportin. Ju pam live kur erdhi sekretari i parë. Ë, foli në KPD, ku di unë si e quani grup parlamentar, si e quani dhe tha, do lexojmë një raportin, pastaj do mbledhim prapë grupin të marrim vendim për Belinda Ballukun. Asnjëra prej të dyjave nuk është një arsye që parashikohet në rregullore. Rregullorja të thotë në seancën më të parë. Nuk ka asnjë kompleksitet provash, nuk ka, është i qartë fakti. Ishte i qartë, ishin të qartë dhe përfaqësuesit e Belinda Ballukut në Këshillin e Rregullores dhe të Mandateve dhe prandaj ju kërkuam që të jetë live, të dëgjohen argumentet e të gjithëve nga opinioni publik, mos ketë asnjë mister. Thanë, të pyetur nga zoti Bardhi, të pyetur dhe nga unë, nuk kemi asnjë pretendim që ka një luftë politike nga prokuroria ndaj zëvendës kryeministres dhe deputetes Belinda Balluku. Aty duhej mbyllur mbledhja e Këshillit të Rregullores dhe të Mandateve. Për sa kohë nuk ka një sulm politik nga ana e prokurorisë ndaj Kuvendit dhe legjislativit, që nga ai moment çdo masë tjetër që merr që kërkon prokuroria e vendos gjykata, nuk e vendos më parlamenti, as grupi parlamentar i shumicës. Tashti veza pulën apo pula vezën vazhdoni sot këtu ta shtyni në kalendat greke. Grupi pret të përpilohet raporti, raporti pret të vendos grupi. Kjo është qesharake. Nuk mund ta zgjidhni dhe nuk mund ta kaloni këtë punë duke sjellë fytyra të reja njerëz që nuk i njeh askush i ulni mu në bash të vendit. Deri dje, atë po qesha me ca kolegë mi, deri dje vazhdoj vazhdoj akoma sot pyes më kush është ky? Mos i ka kaluar ndonjëri pa dashje gardës ka ardhur nga rruga futet atje dhe merr dhe fjalën. Më thonë vazhdimisht që është deputet socialist, o i Beratit, o i Fierit, ka fillu dhe Elbasani. Absolutisht, po njerëz që s'njihen për fytyrë. Është e tepërt të merrni dhe të sillni njerëz nga rruga që vjen dhe ulen ke ministrat. Pa jua mësu akoma fytyrat dhe emrat këtyre që kishit vënë deri tani. Nuk shpëtoni dot në këtë mënyrë. Nuk shpëtoni dot në këtë mënyrë. Jepni një jepni një spektakël që do të mbetet këtu një ditë. Unë shpresoj shumë që do do të keni aftësinë të skuqeni kur ta shikoni se çfarë po ndodh. Ju kanë kapur zëvendës kryeministren duke vjedhur. Prokuroria e ndërtuar prej jush e kërkon ta marrë në burg, nuk po e lejoni. Lutem procedurë. Procedura është kjo, futet tani në rend të ditës, futet tani në rend të ditës, të shpëtosh aq sa mund të ketë mbetur nga faqe që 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 ta ruani për nesër. Kaq. Zoti Berisha replikë.